Ja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në intervistën e mbrëmjes në UTV News. Unë jam Alen Xhelili, sonde të ftuar në studio kam zotin Vladimir Beja, nën kryetari i Partisë Demokristiane, njerëz i ish komandant i forcave ushtarake godetare. Faleminderit që pranuat ftesën. Mirëmbrëma. Zoti Beja, me dy shkrimet të fundit keni vënë në shënjestër të themi Ministrinë e Mbrojtjes. Është një digaster të cilin e njihni mirë apo punët nuk po shkojnë mirë? Fillimisht unë doja t'ju sqaroja juve dhe teleshikuesve që shkrimet, dy shkrime faktikisht, nuk kanë të bëjnë fare me ministrin e mbrojtjes. Unë thash ministrin. Zonja Mimi Kodheli është vendos emrimi i zonjës Kodheli në krye të dikasterit të mbrojtjes, një institucion, po e themi, mashkullor, është një risi pozitive e qeverisë Rama nga të pakta që do të mendoj unë që risi. Fakti që edhe vetë zgjedhja që u bë e zonjës Kodheli të tregon që nuk u zgjodh në një zonjë delikate në këtë pikë, po një zonjë e formuar e cila mund të kryej këtë detyrë më së miri. Problematika që pata unë si ish ushtarak dhe elementet që mendoj unë që kanë dalin imediatilisht, dhe më thënë, përpara ushtrisë, nuk janë elementet, do thosha unë, reformimi ushtrisë pretendoj të bëjë çdo forcë politike që vjen pas një 8 vjetësh në opozitë të ta fillojë me elementet e pastrimit. Elementet e pastrimit janë element që zakonisht e trajtojnë, përveç se kemi një ministri përkatëse të mjedisit merret me këtë punë, e trajtojnë aksionet apo grupet rinore të shoqatave të ndryshme. Të shpallish si element pastrimi, elementin e pastrimit një mision një mujor të ushtrisë, më dukesh pak e tepruar në një kohë që ushtria i ka resurset. Dhe ne i mësuar tashmë ta shohim atë në jo vetëm në ngjarjet madhore, domethënë natyrore, në dhënien ndihmë, në operacionet e dhënies së ndihmës, në kushtet vështira të motit, në kuadrin e tërmeteve, aksidenteve, apo dhe në nismat për të hapur rruga apo për ndërtuar ura në aty ku mungojnë. Po për çfarë unda vjen eficiencë në këto momente? Sepse bie dakord me ju, nëse do të kishte një situatë të përkeqësuar të modit në Shkodër, sikurse ka ndodhur të paktën vitet e shkuara, ushtria do të ishte atje. Në momentin që situata është krejt normale në vend. Shiko, pa dyshim, dhe thash që pikërisht jemi në të njëjtin mendje që ushtria shqiptare, një ushtri që e një vendi anëtare të NATO-s, ka elemente të tjerë të, domethënë që i kërkohen në kuadrin e reformimit të saj. Një reformim, një rrugë pandalim, do të thosha, një rrugë që tashmë e ka vizionin e saj dhe ka dhe programin e përgatitjes dhe të stërvitjes së ushtrisë, e ka dhe platformën ushtarake, do më thonë në këtë kuadër, e ka doktrinën që do t'i shërbej kësaj reforme të ushtrisë, dhe të shmangesh nga ky mision, do të thosha unë shmange, dhe me dhimbje pak, me detyra të dorës të dytë apo të tretë, do të thotë që duhet i bëni institucionet të tjera dhe të mburresh të bllokosh mediat me aksionet e ushtrisë, do të thonë një ushtar apo një, se po ndalemi shumë në këtë çështje, një ushtar me dorashka mbledh plerat e atë të cilët një tjetër ja hedh mbasi largohet ushtria. Gjithsesi, nëse doni t'u them këtë që unë do ta përshëndesa dhe këtë detyrë, nëse do të kryeshin veprime të tjera të cilët janë më imediate dhe më të mëdha në natyrshme. Cilat veprime për këto ju pyeta? Ne po jetojmë në një kohë të tillë që ne po shikojmë, domethënë që problematika që shtrohen para ushtrive të NATO-s janë të larmishme dhe janë të elementit të, jo vetëm të emergjencës, por janë elementit të doktrinës afatgjatë. Ne po shikojmë që bota apo Europa nuk është kaq e qetë se sa duhet dhe aq më tepër që ne relativisht kemi dhe problematikën e plotësimit të kushteve të cilat janë të përcaktuara tashmë në doktrinën ushtarake. Reforma ushtrisë kërkon, domethënë, krahas plotësimit të kushteve të saj për ta bërë atë një ushtri moderne, kërkon edhe formimin e një karakteri të ri, të një ushtaraku të ri të ditët e sotme. Një ushtaraku me të vërtet profesionist, ndaj të cilit duhet të rritur, si thuash, dhe përkushtueshmëria ndaj ti si figurë, po njëkohësisht edhe trajtimi dhe kërkesat të tia gjithnjëherë në rritjen e kuadrit e forcave të NATO-s. Mendoj që Ministria e Mbrojtjes, domethënë, i ka kushtet, është një mekanizëm i kurdisur, e kam deklaruar unë, e cila mjafton që të ketë, si thua, përkushtimin dhe nevojën e dur, dhe njëkohësisht një sjellje të denjë ndaj karrierës dhe hierarkisë ushtarake. E them këtë parasysh se kemi vënë re që çdo qeveri që vjen me një herë ndërhyn në qoftë në ligjin e përforcat armatosa, qoftë dhe në karakterin asaj që unë dhe quaj gati të paprekshme, e cila është hierarkia ushtarake.
Dhënia e gratëve nuk janë lulka dhe zbukurime, po janë, si thua, tituj që I merren me merit dhe nuk mund të hiqen pa e merituar një heqje apo një degradim të tillë. Në këtë kuadrë them që priten veprime të tjera dhe jo ato element që u paraqiten deri tani. Qëndron në deklarata apo akuza më sakte ministres Xhelili bër kreut shtetit, I cili njerëz I është dhe kreu I forcave të armatosura se është pikërisht zoti Nishani I cili po pengon reformimin e ushtrisë. Me keqardhje them që është një tjetër nonsens, një qëndrim nonsens, do them për të mos thënë vën dyshim dhe kushtetueshmërinë e zbatimit të ligjit. Ministra e Mbrojtjes, shoqëruar nga shefi I shtabit përgjithshëm mbas mbledhjes së Këshillit të Sigurisë Kombëtare deklaron që reformimin e ushtrisë e pengon presidenti I Republikës, I cili në këtë kuadër ka detyrën e lartë të komandantit të përgjithshëm të forcave armatosura. I kujtoj që komandanti I përgjithshëm I forcave armatosura ka të drejtën kushtetuese të bëjë mobilizimin e mbar vendit. Dhe element të tillë janë dy ministrat, do të thosha unë me sa e njohun ligjshmërinë shqiptare dhe kushtetutën shqiptare, si është ministri I mbrojtjes dhe ministri I jashtëm, të cilët I japin dhe si thosh llogari periodike përballë komandantit të përgjithshëm apo presidentit të Republikës. Veprime të tilla tashmë nuk janë kaq të lehta si çështja e pastrimit, e cila është një urdhër ministri dhe le të kryhet, nuk është ndonjë hata e madhe. Nuk e meriton biles edhe të zgjatim shumë në këtë temë. Veprimet të tilla janë jo vetëm të rrezikshme, do thosham, por dhe dyshuese, që politika shqiptare duhet të heqë dorë përfundimisht nga këto gjëra. Ministri I Mbrojtjes sidomos e ka për detyrë dhe e ka eprorin direkt komandantin e përgjithshëm të forcave armatosura, I cili është presidenti I Republikës. Në këtë kuadër të deklarosh që reformimin e ushtrisë e pengon pikërisht komandanti I përgjithshëm, unë do thosha që një nga këta të dy nuk do të ekzistojë. Domethënë, o do të japi ministri I mbrojtjes të japi dorëheqjen, ose komandanti I përgjithshëm I forcave armatosura të trajtohet apo presidenti I Republikës të trajtohet nga parlamenti për shkelje të kushtetueshmërisë. Me qartë, e nisëm me një analizë ushtarake. Prekim edhe pak pjesën politike ditës. A qëndron në pretendimi I opozitës se ka një sulm nga ana e majorancës kundrejt të krerëve të institucioneve të pavarura ndërmend? Më lejoni ta trajtoj pak ndryshe këtë problem. Kemi kaluar mbi 22 vjet demokraci, një fazë e gjatë tranzicioni, gjë që për mendimin tim është tej zgjatur nga mënyra e veprimit të dy forcave politike, të cilat mbasi I marrin stafeta njëra tjetrës, përfundon në atë që në popull quhet fshije fillon nga e parë. Pra, çdo forcë politike, flas mbi dy parti, dy forcave të mëdha, është kjo garë shumë e ethshme, presupozon që me ardhin në pushtet duhet të fshi gjithë shka atë që ka bërë forsa tjetër para ardhse. Për mendimin tim, kjo ka një nonsens të paktën jo vetëm moral, po edhe veprimtarie, pasi institucionet për të cilat ne harxojmë shumë energji dhe përkushtim për t'i ndërtuar, janë të detyruara përsëri të fillojnë nga e para, pasi nuk bëjmë dhe ligjet për administratën, bëjmë dhe ligjen e them e përsërisë dhe njëherë për gradat dhe për hierarkinë, dhe pastaj kujtohemi përsëri të heqim me radhë shefin e shtabit përgjithshëm, drejtorin e policisë, po flas në këto element që unë njoh pak më shumë se sa të tjerët ndoshta, dhe harrojmë dhe vëmë përsëri të rinj, domethënë që 30 vjeçari, vëmë drejtora policie apo drejtor komisariatesh, dhe mbas pak vitesh ne I gradojmë dhe me detyrat larta dhe mbas pak vitesh ne nuk dim ku t'i qojmë këto se ata I kanë kapur majat pa merituar as moshën as kualifikimin që kanë. Në këtë kuadër do thosha që përsëri edhe qeveria majoranca e sotme e përbër nga socialistët dhe nga partia LSI-a po kryen të njëjtën gjë atë që ka u ndodhi parë në 2005 nga opozita e sotme e cila ishte në majorancë. Veprimet të tilla tashmë në popull dhe edhe në ambjendet politike, edhe në nivellet akademike, çmohen tashmë të kaluara. Forcat politike që vinë në pushtet nuk e kanë atë komoditetin edhe nuk e kanë atë të drejtën morale dhe ligjore të bëjnë ndryshime nga e para. Këto janë veprime që bëjmë, do me thënë, e pengojnë zhvillimin dhe e pengojnë dhe esin e zhvillimit dhe esin për pare të vëndit.
dikur para shumë vitesh ne shqiptarë na kanë kritikuar shumë rënd për mungesën e shtet formimit. Faktikisht ne u japim shanse atyre, unë nuk e besoj një gjë të tillë, ne kemi dhe kemi dhe mundësitë dhe resurset për të ndërtuar shtet, dhe kur flas shteti ka gjithë elementet me bazë ligjore dhe nuk ka vetëm të presi radhën apo tërnin që të vijë radha një force politike dhe kjo të heqë të fillojë të tjerë nga e para. Politizimi... Jo, analiza qëndron, por nëse I referohemi aktualitetit, po ndodh diçka e tillë? Absolutisht, po, e njëjta gjë. Biles do thosha pak më e theksuar, unë shikoj me dhimbje që kjo qeveri më duket pa vizion të qartë strategjik. Si masë e parë për mua shef vetëm thjesht të kapi linjat e pushtetit, si masë e dytë mua më duket dhe një veprim që tashmë mjaft njerëzve u ka ngelur pak si thuash ora në vitin 92 kur një pjesë kanë ndërruar te në proceset demokratike me format e tyre dhe mendojnë se u ka ardhur shansi që në 2014 që apo në 2013 që fitoi zgjedhjet dhe sot në 2014 të rikthehet atyre ëndrave të kaluara dhe pa dhe çuditërisht harron që kanë kaluar 22 vjet. Pra, edhe nëse ka qenë një ëndër saktë e drejtë, tashmë ka rrjedhur mjaft ujëra, të cilat nuk mundet të implementosh me ato ëndra, pa patur parasysh që edhe të tjerët kanë punuar, e kanë kapur një stad. Shteti ynë apo si thua, vendi ynë nuk ka qenë vend ishull I pabanuar, por jo vetëm ka qenë është dhe I banuar, por është njëkohësisht ka qenë dhe I monitoruar nga organizma ndërkombëtare, qoftë nga Bashkimi Evropian ashtu edhe nga NATO-ja. Pra, të fshish këto gjëra, të zhbësh gjithçka dhe të fillosh nga e para, të rikthesh përsëri dhe fondit monetar ndërkombëtar, të cilët mjaft vende quajnë të tejkaluar më tashmë, të bën jo vetëm pesimist, por edhe të dyshosh për paaftësinë e menaxhimit apo edhe të qeverisë së vet. Bëni pjesë tek ajo kategori njerëzish që mendojnë se mazhoranca, qeveria nuk duhet bëj analiza, apo mendoni se duhet bëj në vetë vete pas 6 muajve qeverisje të kishim dhe një loj analize dhe objektiva se çdo të ndodhë ndihim? Edhe nëse demokracia funksionon pak më pozitivisht se sa që mendonim, edhe në qëse nuk e bën analizën mazhoranca, ta bën opozita. Ta bëjnë dhe organizmat e tjera të cilet bashkëpunojnë dhe bashkëjetojnë me ty. Që që në këtë kuadër, unë do të thosha që është e nevojshme, unë jam partizani atyre që analiza duhet bërë, çdo dikaser duhet bëjë, do më thërë, jo vetëm të balafaqohet me programin para qeverisës apo programin elektoral dhe ku janë, po njëkohësisht dhe të shikojnë, do më thërë, a kanë të qartë, si të thuash, trasen që po shtrojnë për një perspektivë sa më të mirë dhe për një zhvillim sa më të qartë ekonomik. Këto analiza biles I bën çdo, po e them, edhe një ekip futbolli bën një analizë pas një ndeshje dhe më një herë ndryshon o formacionin ose ndryshon dhe lojtarët për katës. Unë mendoj të mjaft mekanizma nuk janë ende kurdisur dhe në popull po shikohet, në më thënë, jam nga ta njerëzit që nuk bëj pjesë në grupin e pesimistëve, them drejtën, duhet ta shoh gjysmën e gotës plot, jo gjysmën e gotës bosh, po me dhimbje them që nuk ka lëvizje, nuk ka elementet dhe të moralit edhe shpresës për të ndryshuar gjendjen ekonomike. Të përsaktosh si drejtim kryesor, do më thënë, qoftë dhe të vjeles energjisë, të pagesës energjisë elektrike, në përmjet kontrolit të automjetëve, aty të paguin dhe mua më duken se janë veprime amatore që ngjajnë me një veprim të një këshillit komunës se si mund të mbledhi fondet dhe nuk kanë bëj fare me qeverisën e cila që shikon shumë më larg se sa një veprim një bashkie apo një komune. Apo qoftë me punojnë si të administratës, e njëjta gjë. Pra janë nisur, domethënë të mendosh se të ardhurat në buxhet do të shtohen nga gjoba, do të shtohen nga këto rritjen e taksave të ndryshme nëpërmjet 5 lekësh të karburantit apo të kontrollit të automjetit, mua më duket me të vërtet veprime sa për të qarë hallin. Vetëm se është paralelizëm sportiv. Ky formacion dhe ky kabinet qeveritar ka nevojë për ndrim lojtarësh. Mbase unë nuk jam kompetenti për të përcaktuar këtë element, këto vjen si pasojë një analize që mund të bëjmë në një bisedë këtu në studio, ne nuk mund të përcaktojmë se cilët, po mjaft dikasteri nuk po tregojnë gati asgjë. E themi në këtë formë, ka ministra, zoti Beja, ka ministra të cilët në këto 6 muaj kanë dalë aq shumë televizor sa duket sikur kanë 4 vjet në qeverisje dhe ka ministra të cilëve qytetarët ende nuk jua dinë emrat. Zoti Alen, mua do më mjaftonte vetëm zhvillimi ekonomik dhe unë do t'i falja të gjitha qeverisjet e tjera. Të gjitha dikasteret e tjera. Unë nuk shikoj shpresë dhe program për zhvillimin ekonomik të vendit.
ritmet e zhvillimit janë pothuajse në nivelin e vitit kaluar. Gjë që të bën të mendosh, domethënë për të që nëse nuk kemi në krizë, ne do biem në krizë. Njëkohësisht mungon shpresa, mungon dhe morali që si në të gjitha aspektet, sidomos në fushën e biznesit, që ky vend domethënë këtë e kaloi apo do të ka përcaktuar qartë drejtimin. Ka, po e them në mënyrë më banale do thosha, nuk ka shitblerje makinash, nuk ka shitblerje pronash, nuk ka shitblerje apartamentesh. Dhe këto janë elementë që paraja nuk lëviz. Unë nuk jam ekonomist apo financiar, po shikoj që njerëzit janë, domethënë, me të vërtet të shtrënguar dhe në dëfrime dhe edhe në shpenzimet e ditës. Ka elemente varfërisë që po thellohen akoma më tej. Po mungon vizioni i kësaj qeverie apo situata në gjetën aq keq në pas 23 qershor sa duhet të marrë veten. Shikon, unë do të thosha domosht që padyshim të bësh kritikun është edhe pak e lehtë, edhe aq më tepër në opozitë. Sidomos për edhe për elementet ekonomik. Po këto janë elementet që duken, nuk prisi që ti them unë për herë të parë apo edhe për herë të fundit. Vetë fakti që qeveria po merret me elementet dorës dytë, nuk ka programe të elementet e zhvillimit. Po të shikosh dhe unë dëgjoja me vëmendje edhe kushtet që ka vënë dhe FMN-ja, mos ketë dhe rritje pagash, mos ketë dhe këto element të bëjnë, domethënë pensionet mos preken. Ka shqetësime për a mbulojnë fondet për sigurime shoqërore, mi thash sigurime shoqërore apo jo. Këto janë elementë që në popull trajtohen me nivele të tilla pesimiste, të cilat të bëjnë që edhe më optimistin të bëjnë domethënë që të vrasish mendjen se ku po shkojmë. Do ta kishit më të thjesht të bëni të kritikun apo më e thjesht të ishit pjesë e kësaj qeverie dhe të bëni avokatë? Në fushën time do ta kisha më thjesht dhe kam idera për të bërë të jem pjesë e menaxhimit të problemit dhe jo edhe të zgjidhjes problemit, se sa vetëm të thjesht kritikut në kushtet akademike. Qartë, po përse për këtë opozitës, ju thatë pak më parë që cila do tjetë performanca e qeverisë apo dhe mungesa e analizës është opozita nga krau tjetër e cila e vënë pa nëse gjërat nuk shkojnë mirë dhe është ajo të themi në zëri i qytetarëve. Apo e bën kjo opozit paralelisht me zgjedhjet e veta brenda partisë edhe opozitarizmin? Opozita nuk e ka luksin që të jetë akademike, të bëj rigjenerimin e vet apo të bëj përgatitjen e strukturave të saj për marrjen e pushtetit deri në zgjedhjet e ardhshme. Këto bëhen në mënyrë të koordinuar edhe me ecjen përpara duke bërë dhe kritikën, duke afruar dhe kompromisin, duke kërkuar dhe palës. Unë kam vënë re thashë edhe drejtuesi i opozitës, zoti Basha, ka thënë rastin e parë që punoni, pra i kërkojmë qeverisë jo të largohet, po të punoj. Pra, unë shikoj dhe më dhe që e mungon filli i kompromisit midis pozitës dhe opozitës. Në të shkuptim? Në të gjitha aspekte, shikoj në parlament, dhe më thënë. Janë në pozitat njëri sulmon dhe tjeti mbron. Pra, mbrojtja institucione, mbrojtja element të cilët, mbrojtja elementve të cilët kërkojnë të ndryshojnë, të bësh dhe përpjekje për të ndryshuar bazat ligjore, do pa kompromisin me opozitën, për mua do më thënë është kjo diçka serioze nuk funksionon. Pozita është detyruar ta marri, si të thuash, dhe ta arri kompromisin me opozitën. Gjithse numrat i ka dhe mandatit i kanë. Edhe një tjetër, demokracia kështu funksionon. Demokracia funksionon me një opozitë shumë të fortë, me gjithse mundi kesh dhe të gjitha gati numrat, gati absolut për të marrë çdo vendim. Ama të gjitha vendimet që merret për ndryshimin e bazës ligjore janë të dyshimta pa kompromisin me opozitën. Ky është ligji i bazit të demokracisë. Më çuditshme është se nuk ka ligje në këto 6 muaj, ka vetëm akte normative. Përse i përket ndryshimeve? Edhe kjo për mendimin tim vjen si pasojë e mungesës aftësisë të qeverisjes, njëkohësisht dhe mungesës arritjes përpjekjet për arritjen e kompromisit janë në pozitat njëri në majorancë se spyes për ty se i kam numrat dhe tjetri thotë, "Ok, u do mbi radhë, po un po pres derisa ti të marrish kompromisin tim." Kjo e pengon zhvillimin, kjo duket si një loj boshe faktikisht, po kjo pengon rënd zhvillimin. Ka ardhur një moment që majoranca duhet të tregojë forcën e saj me qeverisja është mendje, qeverisja është program dhe jo me fjalë apo me debate të shtërpë, do thosha unë, në parlament, i cili sinqerisht përsëri po e zëvendëson portokallin. Zoti Beja, ndalemi një çështje të fundit e cila është jo më pak e rëndësishme, por duhet të kushtoj edhe saj kohën dhe duhet ta veçoja nga zhvillimet e ditës. Si do të shkojë çështja e kufirit dhjetar me Greqinë? Jeni shprehur me qindra herë në të përditshme, në mediat online, por edhe në intervistat televizive. Edhe këtu duhet të këmbgul që
Gjykata kushtetuese e rrëzoi marrëveshjen për detin si rezultat I një përpjekje që kanë bërë një grup njerëzish dhe shoqatash, të cilën e bindën gjykata kushtetuese që kishim të drejtë që kjo marrëveshje duhet shkelte rënd interesat e vendit. Dhe faktikisht koha ka vërtetuar që nuk janë zhvilluar negociata me Greqinë. Është pranuar a priori plani grek. Dhe pala shqip, pra, është pranuar plani. Ja plani, ja ndarja detit, firmoseni, miratojeni si pas problematikës dhe kjo. Greqia ka diktuar dhe ka përdorur për ujnësin, për të mosën dhe më tepër të paleson e cila është reguar jo vetëm inferiore, jo vetëm nuk ka negociuar, po për mua e ka theluar më rënd gabimin e rënd për të mos thënë krimin që ka bërë ndaj interesat të vendit. Këtu nuk bëhet fjalë për patriotizëm, unë do thosha përsëri, duke qenë si ish kryetari I grupit ekspertëve me marrëveshje me Italinë, jam rikthyer disa herë këtij problemi që jo pse nuk jam thirrur unë Vladimir Beja, ish kryetari I grupit ekspertëve, po pse nuk jam pyetur qoftë edhe në formë, ose si keni punuar atëherë me Italinë? Është bërë një përpjekje, një biseda pak në 3 vjet rresht nuk kam ndjekur bashkë me grupin e ministrit, isha përfaqësues I Ministrisë së Mbrojtjes, me një grup relativisht më pak të e theksoj larg modestisë, më pak të përgatitur se ç'mund të jenë sot kolegët e mi që janë në punë. Dhe me informacion më të pak, bëhet fjalë në 89-ën dhe 93-shin. Domethënë, ne në atë kohë ishim në vend I mbyllur dhe nuk kishim ulur asnjëherë me një palë kundërshtare. Dhe italianët në atë kohë në biseda ne I trajtojmë si një vend armik. I cili do të na grabisi, na kish pushtuar dy herë dhe kështu me radhë. Tashmë kemi një situatë tjetër, do të thonë negociatat mund të jenë ndër akademike, delegacioni ynë mund dhe duhet të jetë I plot me përfaqësues nga të gjitha dikasteret që janë të interesuar për ndarjen e detit. Tashmë konventa ndërkombëtare e përcakton qartë rregullat dhe parimet se si ndahet deti. Do të thonë nuk është e lehtë për të ndarë ama me negociata, duke patur parasysh që dhe baza e negociatave është kompromisi, marrëveshja me dy vendeve, madje konventa thotë marrëveshje e ndershme, që do të thotë që ti rikthesh dhe një herë në qoftë se ke përfunduar, në rast se kemi ndonjë dyshim që mund të kemi bërë në gabim. Po, në momentin që gjykata kushtetuese hodhi poshtë, a ka mundësi ti rikthehen po asaj marrëveshje? Në momentin që gjykata kushtetuese e hedh poshtë, do të thotë që ajo se ekziston, është nul. Duhen bisedime të reja. Fakt, duhen bisedime të reja nga e para. Faktikisht, pala greke është konsekuente, do thosha, dhe e vendosur, dhe duke bërë dhe relativisht një lojë diplomatike për mua të hapur po fsheq, drejt, ose pafsin ton, ose mundësin ton të kufizuar, për të deklaruar, që marrëveshja është hedhur me të vërtetë nga gjykata kushtetuese, por nuk është hedhur për çështje substanciale, po pala shqiptare në mënyrë banale nuk i ka bërë gati letrat. Për shkak s'ka marrë miratimin e presidentit, që në atë kohë s'është marrë miratimin e presidentit, apo dhe janë element teknik që gjykata kushtetuese me të drejtë I ka. Në fakt nuk është kështu. Pretendimi grek është që ti rikthehen. Pretendimi grek do thoshte ti po, të plotësohen ato dokumentacione, të ulim, të bisedojmë çka kemi bërë dhe ne u pranojmë. Në më qasë kemi bërë. Faktikisht vendimi gjukatë të kushtetuese që formës pre, ajo marveshe nuk ekziston më. Pra palët do të ulen, përmendimit të duhet të ulen nga e para. Sikur se janë takuar kur dhe të fillojnë me bazën ligjore që kanë si Republika e Shqipërisë, ashtu dhe Republika Greke. Dhe të dy palët të fillojnë negocimin nga e para. Unë I qëndroj asaj që deti duhet të ndahet me Greqinë. Pikërisht për këtë do ju pyes se deti duhet të ndahet me Greqinë. Kur përmendet kufi qytetar, çdo qytetar që na dëgjon thotë mos, duke u nisur nga eksperjenca e shkuar, thotë kurse si nuk duhet të hapet më ky debat. Pra, I qëndroj asaj që marrëveshja me Greqinë duhet përfunduar në kushtet e një si thua marrëveshje të ndershme. Mbi dhe unë do të thosha kam bërë një thirrje që jo më me mos përdoren dhe element, nuk kanë nevojë të përdoren dhe elemente patriotizmit për arsye se ndikojnë. Në Ballkan këto elemente kanë krijuar me të vërtetë trazira të ndryshme. Nuk është turp të jesh patriot, por në momente të tilla kërkohet më shumë profesionalizëm për kushtim. Edhe unë do thosha që pala shqiptare edhe sot aq më tepër që Partia Socialiste në atë kohë ishte në opozit e na mbështetin neve për rrëzimin e kësaj, domethënë bëri oponencë para gjykatës kushtetuese.
me deputetët e saj dhe me juristët e saj. Pra, ajo tashmë e di se ku pikon qatia, ajo e di se përse u hodh poshtë nga gjukata kushtetuese. Dhe mua më vjen mirë që herë pas here pak në ministri jashtëm herën e fundit I Joni Bushati deklaroi tha që ne jemi të vendosur të zbatojmë vendimin e gjukatës kushtetuese. Po nga krau tjetër në një takim të fundit me ministrin homologun jashtëm zotin Venizelos, ministria jon nuk zbardhi në deklaratën bërë publike që në Greqi ishte folur dhe për çështjen e kufirit të tarë, por u bë publike nga mediat greke. Kjo është e vërtet mungesa transparencës edhe nga ana jon për shumë është për qarhallin, do thosha unë, dhe nuk është e ndershme. Është një marrëveshje që nuk mund të shihet. Është një marrëveshje që domosht që duhet të bëhet transparente që nga baza e saj do të dali për shembull urdhi I kryeministrit për ndërtimin e grupit ndërministror për grupin negociator për këtë marrëveshje, duhet të marrë miratimi I presidentit të Republikës për këtë gjë, duhet përcaktuar qartë tagri që duhet të ketë delegacioni jon deri ku. Është shumë interesante për të thosha unë që edhe është e drejtë ajo që thoni ju që pala greke është më transparente. Biles ministri I jashtëm dhe zëvendës kryeministri deklaroi grek, deklaroi që ne kemi ndërhyrë edhe në ulja territoriale të domethënë midis dy vende. E papranueshme, unë nuk e konceptoj dot kurrë se si mund ndërhyjnë, të ndash bëhet fjalë për ndarjen e shelfit kontinental dhe zonës ekonomike ekskluzive, jo më për ulja territoriale. Ulja territoriale janë të përcaktuara me ligj. Nga... Atë se di, atë duhet ta shikojmë me transparencë dhe nuk është gjë e mirë që ne po e them ne në rezervë apo pensionistët jemi më të qartë dhe më të vendosur se ç'janë ata që marrin dhe pagat në këtë pikë. Ka interesa të tjera në të mes? Absolutisht ka interesa. Shiko, do të pranojmë që tokë s'ka më, deti po ndahet. Konferenca ndërkombëtare, domethënë konventa ndërkombëtare për detin, anklos, domethënë ka përcaktuar rregullat dhe të qarta se si mund të ndahet ky det. Dhe Shqipëria përfiton fal Zotit, fal pozicionit geografik, po do thosha dhe geopolitik, përcakton është përcaktuese në detin Adriatik dhe në Jon. Janë zona relativisht tashmë nuk ka çfarë të thotë, janë zona të pasura. Si në tokën ashtu dhe në det. Janë dhe së fundi është Shqipëria. Është atë dheu, është Shqipëria detare, është njësoj trajtohet njësoj si Shqipëria toksore. Dhe së fundi fare është edhe Shqipëria erore. Pra, mbi kufit ngrihet kolonat dhe përcaktohet dhe Shqipëria ajrore, të cilat janë atë dhe. Pra, atë dhe ajrore, Shqipëria ajrore, Shqipëria detare dhe Shqipëria toksore, të cilat përbëjnë atë që quajmë ne atë dheun tonë përbashkët, Shqipëria e jonë që gëzojmë ne dhe do të gëzojmë pasardhësit tanë. Unë falenderoj gjithmonë kënaqësi duke më studio. Faleminderit juve. Isha me zotin Vladimir Beja, të nderuar miq, unë ju falenderoj dhe juve për vëmendjen. Bashkë do të rishihemi në ora 0. Deri atëherë, miropafshim.